Nesër duhet të mbahet këshilli i ministrave të BE-s, ndërsa qëndrimet e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë mbeten të njëjta. Zëvendës kryeministri dhe ministri mbrojtjes së Bullgarisë Krasimir Karakaçanov ka thënë se që nga takimi i fundit me kryeministrin Zoran Zaev dhe ministrat e tjerë të mbajtur javën e kaluar, as ai dhe as kolegja e tij Ekaterina Zaharieva nuk kanë marrë asnjë informacion nga pushteti i Maqedonisë së Veriut si përgjigje për ofertën për aneks ose marrëveshje për fqinjësi të mirë. Të martën e kaluar kishim takim me kryeministrin Zoran Zaev dhe me një pjesë të ministrave të Maqedonisë, ndërsa vetëm një ditë më pas mbajtëm konferencë online. Ne atëherë drejtuam kërkesat për aneks në marrëveshjen ekzistuese, por nga e mërkuria këtej nuk kemi asnjë lajm nga Shkupi, ndërsa atje është gjithnjë e më e qartë se Bullgaria nuk do të lejojë mbajtje të konferencës ndërkombëtare në dhjetor. Ai thoi se Bullgaria e mbështet rrugën eurointegruese të Maqedonisë, por atëherë kur do ta plotësoj marrëveshjen e vitit 2017. Edhe zëvendës presidentja e Bullgarisë Iliana Jotova për mediat bullgare u shpreh se Bullgaria duhet të qëndrojë në qëndrimet e fuqishme, të bazuara në konkluzat e Këshillit Konsultativ për Siguri Nacionale, të cilat ishin miratuar vjeshtën e kaluar, si dhe në pozicionin kornis të qeverisë dhe deklaratës së Kuvendit Nacional. Nuk mund të ketë kompromis me historinë tonë, janë thellësisht e shqetësuar nga ajo që po ndodh. Vetëm deri para një viti vlerësoja se të gjitha klauzolat e shkruara në marrëveshjen për fqinjësi të mirë do të jenë pjesë e kornizës negociuese kur të fillojnë bisedimet me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kemi garancione nga forumet të ndryshme, jo vetëm nga Këshilli i Ministrave për punë të jashtme dhe nga Këshilli për punë të përgjithshme. Një ditë më parë, kryeministri Zoran Zaev deklaroi se ai asnjëherë nuk humb shpresë sepse përgjegjësia e politikanëve është e madhe, duke paralajmëruar se një vendim i tillë i Sofjes mund të shkaktojë zhvillim të ngjarjeve të padëshiruara të dy paleve.